Sot me këtë lojë Llapi tregoj që më të vërtetë është fytyrë kampioni. Alta djemi përgëzoi për angazhimin, për lojën, për vetmohimin, a treguan karakter të fortë, Fare nuk na rrezikoi ballkonin deri në minutat e fundit në rast që kanë pas. Fare s'kanë lënë me luajtun Fare në fushën tonë, se shumë 45 minutat e parë ishte një lojë luajtun mund të them 90% fushën e kundërshtarës sa në fushën tonë. Dominuam gjithçka, mbuluam mirë hapësirat, i treguam që kampioni i arshëm i Kosovës po vjen shpejt dhe mendoj që pak më të vëmendshëm të shumë ato terasi i lumit, i Krasniqit. Edhe anuzi mendoj që shumë bo gol, si da që tjetë na bënë maksimumin. E artuam një pikë, mendoj kjo është pikë e kampionit për Llapin, sepse të luash ndaj një kampionit si Ballkani, të artosh një pikë, apo të dominosh me lojë në 7 minuta, mendoj që kjo të regon në fytyrën e vërtet Llapit, na do të shohim ndeshje të rast, do të bëjnë maksimumin, shkojnë nga ndeshja ndeshje, do të presim ndeshje në rast, që kena po dhjem daliris, se kem dy ndeshje si vendas, do të bëjnë maksimumin ato të marrën pikë të plota, dhe besoj që fund do të gëzohemi për ato që ka e presin Llapjan. Trajner, para se liroj, duhet të pyes edhe rreth përmirësimit të Llapit. Keni 19 pikë më shumë se në sezonin e kaluar në të njëjtën fazë. Sigurisht je shumë i lumtur, por a është ky një sinjal që këtëherë titulli nuk duhet të lëshohet nga ju? Mendoj që është ardhur pjekuria e skuadrës Llapit, organizimi, gjithçka të falendëruar kryesisë. A mendoj që ardhur momenti kur një skuadër si Llapi që pranon pak dhe shënon gola, bën ndeshje të mira, tregon karakter në fushë, është orë momenti që qyteti Podujeves të përgëzohet me titullin kampion. A mendoj që e meritoi në legjenda, të meritoi qyteti Podujeves, të meritoi në foleja Fadil Vokrit, për cilën do të thotë ka qenë legjendë e pavdekshme për ne dhe shumë futbollista të tjerë që janë mesin tonë si Fevzi Roma, pastaj do të thotë Emin Simnica, Shaban Ajdari dhe shumë të tjerë, tash edhe legjenda gjallë Cilva Tajdari, Shaban Ajdari që ata janë legjenda llapione, cilët gjithmonë do të thotë a mendoj që ka orë momenti që ata të përgëzojnë me titull kampionit, na do të bëjnë maksimumin, jena qetë, kam një dy skuadra mbrenda një skuadre, a mendoj do të që me rikëthimin e Valmir Velivt, do tjetë i lapë ku do të bëjë histori ma shumë se balkoni i gorat Evropës. Unë do të toja që barazimi ishë rezultati me drejtë, sepse ndeshja kishte dy tablo, kishte një pjesë parë tonën që si duket ishim në impresionin e rezultatit fundit, dhe nuk po dilshim fare në lojën tonë. Pjesën e dytë pastaj kishim dhe në shanset tona, por që kur luajnë dy ekipet të nivelit të lartë tabelës klasifikimit, besoj që duhet ketë më shumë lojë, qoftë për spektatorët, qoftë për futbollin, sepse në fund fare u ndërpres shumë shpesh gjysma e dytë e pjesës dytë, po thuj se nuk e di se sa minuta kishte. Gjithsesi, kjo nuk na justifikon. Jemi në një moment jo, parësisht se me pikë jemi aty në vendet e para, por që ajo që më duhet ta shikojmë është pjesa e lojës, sidomos pjesa e parë, sepse mund edhe ta kishin fituar lojën, por që normalisht atë që prodhon dy ekipet prapë i rikthehem, mendoj që rezultati më i drejtë ishte barazimi. Profesor, duke marrë këtë sezon komplet, pra është pothuajse i ngjashëm me sezonin e kaluar, jeni në numër gati të njëjtë pikës siç ishit vjet. Në përfundim vjet shkëlqyet, a do të ndodhë e njëjta edhe këtër, a do ju ndihmoj ky pushim ndërkombëtar? Atëherë është një pushim që na ndihmon në një farë mënyre, pavarësisht se për të marrë një farë anë psikologjike më shumë edhe për të fituar një lloj ngarkese në drejtim të kondicionit, sepse them drejtën, ne s'kemi pas mundësi as të stërvitemi, sepse çdo 3-4 ditë ndeshje që nga momenti i gushtit, kemi pas probleme me këtë pjesë, kështu që besoj që në këtë javë të parë, sepse java dytë sigurisht që do futemi në mikrocikël kampionati, besoj që do na shërbej për dy gjëra, për të rikuperuar pak nga ana psikologjike, por që edhe duke pasur parasysh që të kërkojmë një tjetër ritëm, meqense kemi një gati dy javësh pushim. Faleminderit shumë trajner, suksese në vazhdimin e kampionatit. Faleminderit dhe juve. Shikues të nderuar të platformës Art Motion, pra kjo ishte e tëra nga qyteti Suarekës, Super Derbi u mbyll pa fitues. Dëgjuam dy trajnerët, pam spektakël. Çka nuk pam është ku ata mbyllim këtë transmetim të drejtë për drejtë nga Unar Bonfluga dhe stafi realizues. Mirëmbëçi.